Dita mi joc. Mir se erdhe burim. A ke specat e mbushur? Po si jo, që, me njerë. Ju qenë keni shoku miqë. Në fani kur hira nuk ju pash. Si e burim? Pas e ndryshuar pak. Po ju si jemi. Ka herë nuk jemi parë. Më liruan para disa ditësh. A mos ka arruar se kam qenë në burgë. Erë të paguen. Me njerë. Pra. A do të qëndroni këtu? Po, ndoshta do të gjej ndaj punë. A ti mësova të skalis gurë, mund të punoj si një kurk vendës. Si e shëkulis, përshëndete për meje. Të gjatë tjetër. Të gjatë tjetër. Shumë qenë ka doptuar shëku miqa. Kështu e ka burgu. Si dhe qoftë mirë kalej. E liruan me heret. Burim, duhet e të pysë për shokun Lis. Qka po punën tash? Është antar i komitetit. A mos ga boj diçka e nuk e lën kryetarit? Edhe kryetarit ko pas ko e ndrahu. Sështë e shkruar që vetëm njeri të mbet gjithmonë atë vend. Se ka mirë barku. Së kom kohë të shkoj të doktor Svetislavu. Ka erë kom dashur të bisidet me ty. Jenë ndër kuadrat që premtojnë shumë në tashmën. Në ty kemi një besim të plotë. Eshtë mirë që ko paskua të shifemi, të diskutojmë, dhe të kemë blejmë ndime racjeshtit të ndryshme, si do mos rrat njerëzve. Edhe sot ka të tjilë që përmendin të rrathtin e babaj tënë. Pysin, si është mundur që djali një balistit jetë antari komitetit. Por ne nuk japim kur farëndësia të refjallve. Shumë njerëz binë viktim nga mendjeletësia. I lejojnë disa gjerë që kanë pasoja negative. Por duhet të apërsyt mirë e mirë. Armiku i mbrëndësëm dhe jashtë me shumë aktiv. Shikojnë të shvizdojnë qdo rast. Vetë di se sa kokëqari e kemi pasur me informuristit. Kujtja mërte mendje se mi që do të trahtonë. Këto dit ishte liruar nga burgu. A mos ke pasur rast të akosh më te. Një dit e pash në gjiltorën e Goranit. Zveri kur pa. Vetëm u përshëndetim. Nuk biseduat. Me thasë se në burg ishte mësuar zanatin në gurg vendës. A thua mos për britka që do t'ja hapim do një mënyrë e gursh. Burim, nëse e tonë do një gjetë e miqë, është mirë të me lejmë rosh me njëherë. Të thënë të drejten, asë që kam qeftë ja shofë sytë. Kur të qfa që të rasti, nuk është keqë që takosh me te me qëllim. Që me duhet a i të ratharë? Eshtë mirë që të shofin se e ka ndryshuar apo ka mbetur ai që ka qenë. Për atë që bëri, Henri Burgun. Prandaj duhet të kemi kujdes. Ti ke qenë korjeri i ti të një mirë. Ndoshtë në ty ka besim edhe tash. Besim e mua. Në pa mërmendja. Pse jo? Ti s'ke pasur kur gjemete. Jo, s'kom pasur. A që me mirë. U muar vesh. Edhe unë mendoj kështu. Prandaj mirë është të bisidosh me te. Për kundrazi. Është kështë të bisedoj me të.